Në qëndë të qytetit të Durësit është grabitur agendaria në Gresi. Policia ka njëftuar se me datën 18.4.2018 në orë të pas ditës, në lagjë nëmër 4 të Durësit dë një agendari, dy personat të pa identifikuar, kanë mani sasi bi qytarish janë lërguar. Grupi jetimor pëpunon për identifikimi dhe kapin e otorve. Nga të dhanët në vendjarje, mësot se grabitës i të realizuan vjedhin duke kërstnua shqitëse me elektroshok. Ata kanë qenë të pamaskuar dhe kanë hyrë si klientë në dyqanë, për me njëherje në hedhur në sunë Duke vendosur shitsës mbi letër me goditje elektrike në fyt dhe më pas ka nisur të boshatisin vitrinë të dyqanit. Ky dyqan ka rënë prej grabitje së 5 vite më parë. Kamerat e sigurisë së biznesit mësues se kanë qenë jo funksionale në momentin e grabitjes, por gjesozi policia ka mundur të nxirrë fotot e të grabitësve nga kamerat e bizneseve të pranë. Ndërkohë dëshmia e shitësës, e cila ka mbetur mjasë e tronditur nga ngjarja, mund të zbardhë të tjera detaje mbledhësi në në për hetuesit. Mësues se dy grabitës janë dy të rinj Afërsisht të moshës 20-24 vjeç, në dyqan një gjendur gjurmë gishtësh që dyshohet se si janë të tyre. Policia ka nisur të bëjë verifikimin e tyre për të zbuluar identitetin dhe nëse janë me procedent penal të profshir edhe në raste të tjera të ngjashme. Grabitja ka shkaktuar ndërkohë në shumë shqetësim në bizneset të cilët ndiejnë të kërcënuar.